Daniel, çështja është çfarë mund bëjnë shqiptarët në Angli në këto çaste? Kjo është pyetje e vështirë tashmë, sepse edhe pas këtyre zgjedhjeve të famshme që ndodhen edhe në diasporë, realisht u kriju një deri diku përçarje e komunitetit në tërësi, sepse në takimin që kryeministri mbajti pati dhunë, pati arrogancë e shumë gjëra tjera, të cilat, me thënë drejtën, janë përçuar në komunitet në muajt vijim e vazhdon akoma që të ketë problematika. Kështu që unë mendoj që edhe nëse pati njëherë një protestë madhe ku e gjithë qendra e Londrës u bllokua nga shqiptarët për kundër përgjigjen ndaj atyre gjërave që po thoheshin, ditët e sotme unë gjykoj që është e vështirë që të ribësh diçka të tillë. Kjo është nga pjesa e protestave grassroots e rrugëve, kurse e politikave të tavolinës unë gjykoj që nuk ka më vend sërish, sepse ose sigurisht që gjithmonë ka vend, por në mënyrën si është përqasur nga vetë qeveria shqiptare nuk ka vend, sepse edhe britanikët vetë kanë kuptuar që arroganca është apo mos bashkëpunimi është në atë pikë sa që atyre i duhet që të vazhdojnë të bëjnë deklarata në parlament për shqiptarët, sepse nuk gjejnë mënyrë tjetër të bindur apo të bashkëpunuar me kryeministrin. Pjesa tjetër pastaj është lobim. Sigurisht lobingjet të cilat tashmë mbizotrojnë politikën britanike, duke edhe nga fjalët që tha më herët, duket që janë për Azinë edhe për vende tjera dhe lobingu jonë është tejet i vogël. Nuk kam parë deri tash ndonjë qasje të përgjithshme për një lobing më të mirë edhe për ta vendosur veten në një pozicion më mbrojtës kur vjen puna tek të menduarit se kë do godasim. Me që kryeministri pretendon që të jetë një lider i madh europian, botror, që premton Ukrainës, i premton Britanisë, i premton kujdo, ky do ishte një premtim shumë i thjeshtë për çdo shqiptar që mund ta jetoni jetën të qetë në Britani të Madhe, se nuk do përmendeni, nuk do targetoheni më, por jo, vendosi që të bënte të kundërtën, të sulmonte klasën politike britanike majta të djathtas në qendër, dhe ne tani duhet vuajmë gjithë këto targetimet e stigmatizimet. Më duhet shtoj Flavio që jo më larg se një vit më parë, kryeministri vet ka qenë, edhe ju e keni trajtuar, ka qenë pjesëmarrës i një mbledhje të liderëve të, siç i quan ai, të djathtë apo të ekstremit djathtë në Itali. Tashmë i thot sekretares së Britanisë Madhe që si ka mundësi që ti flet si ti je një antare e ekstremit djathtë, ose nuk i pëlqen se po i merr vendin, ose realisht nuk bën shumë sens në argumentin që ndërton, sepse gjithashtu është i njëjti person që tenton që të ndërtojë marrëdhënie, siç e thash më herët, me Nigel Farage dhe me kudo tjetër. Ndërkohë, Samir, ligjërisht çfarë mund bëjnë këto familje shqiptare dhe shqiptarët përgjithësisht që ndodhen në Mbretërinë e Bashkuar? Ajo çka i ftoi të gjithë familjet, në rastin konkret, 700 familjet e prekura nga ky vendim, është që të shqyrtojnë dosjen e tyre, të marrin asistencën ligjore të specializuar për sa i përket hapave ligjore që mund të ndërmarrin. Si në vëmendje që çdo dosje azili që refuzohet nuk ka mbaruar rrugtimi ligjor. Pra, çdo refuzim ka hapësirën ligjore që të kërkohet rishqyrtimi gjithmonë kur ekzistojnë dhe janë faktet ligjore për ta vazhduar, kërkohet rishqyrtimi i vendimit që të kërkohet me të drejtë apeli, gjithashtu kërkohet e drejta për të shkuar në gjykatën e lartë nëse ka shkelje rrugore dhe shkelje ligjore dhe procedurale nga home office në momentin që ka marrë refuzimin për dosjen. Pra, jemi duke thënë se pavarësisht edhe mbi të gjitha nëse është marrë refuzimin, në rastin konkret, do duhet të merren çështjet dhe të studiohen rast pas rasti. Sjell në vëmendje se në këto familje kanë pjesa më e madhe e tyre fëmijë minorën, ku automatikisht përfshihet dhe hyn në fuqi dhe artikulli 3 i familjes. Pra, ka të drejtën për të vlerësuar në mënyrë specifike pesha e integrimit të fëmijëve në Mbretërinë e Bashkuar, sa vite ato kanë kaluar këtu, si është gjendja e tyre shëndetësore, sa vite kanë që frekuentojnë shkollën. Gjithashtu, është edhe artikulli 8 e drejtave të njeriut për sa i përket jetës sociale, private life, që qytetari ka integruar në Mbretërinë e Bashkuar, dhe duhet marrë në konsiderat secili rast, secila dosje në